Se drita që po shohin fund tunelit, po vjen duke u zbandhuar, është vërtet, por akoma nuk kemi dal nga tuneli. Dhe paralelisht me vaksinimin masiv, duhet vazhdojmë të kemi parasysh distancimin. Sot është një ditë e shënuar për besimtarët musliman dhe unë përfitoj nga rasti që edhe drejt për drejt t'ju uroj me gjithë zemër që të kenë një muaj të madhrushëm të Ramazanit me një agjërim të pranuar dhe për para sa të vija këtu vizitova xhamin e Tembeut në Tiranë, një perl e trashëgimisë sonë kulturore që pas një pune disa vjeçare, milimetr për milimetr, është kthyer në shkëlqimin e dikurshëm dhe janë zbuluar të gjitha ato që fshiheshin në shtresat e kohës. Dhe përkon për bukuri ky moment i fillimit këtij muaji me këtë moment të jetës sonë të përditshme. Kujt i shkonte mendja deri jo më larg se 2 muaj më parë që sot ne do të ndjeheshim shumë më të lehtësuar dhe sot kur të tjerët rreth rrotullnesh po mbyllen, ne shtyme dhe orën dhe tani kemi mundësinë ta shikojmë me shumë më tepër optimizëm të nesërmen, duke filluar nga sezoni turistik.